Kçem korram. Kurri. Korram. Na, bëlej kçem, a ne ve blen bale janë. Eba, rozna më nusëm. Na. Gorani bëjëm. Na. Ja, ja. Gorani bëjëm. Na. Gorani bëjëm. Çajrim. Na. Nusërim. Na. Sarokëm. Na. Harroj të shut në babat. Gorani Music Zianum? Na. Na. E qim, jani. Na be bilen. Tu a be për sjarë ke, va? Cinema karëm? Bale. Cinema karëm. Bale. La Kurdistan është jim? Bale. Bale. Shuan Atufëm? Na. Na. Bahmani Qubadim? Na. Tamani Gaurëm janë gëngëm? Na, na, bale. Gëngëm bu i bëndë bale e janë. Na. Takriban. Takriban i t'janë. Birëm, gëngëm birëm. Wasatëm, wasatëm. Lëslemani e zhim? Bale. Bale. Ah, ta. Bale. Seri e ule e ma kështë. Shuan Atufëm. Nit, vëtë ma nit. Zuzu, zuzu. Në e të këllëm. Navi, au, au, karakterë anë pëllë. Gjelizan gëna... Na, akër e u gëllët i pëllë. Na, be, kësën a kej. Bële, bële, është, bële. Dej, dej, shabas. Na u bële, na u bële. Pas kaka, bi gore. Na të anëm, pas të kemja. Kaka taksi. Shabas, na u bële. E kërda... Pe anë u ti, lë që buare ka isha ka, na u a kam bële. Basha, cinema karë, dhe slemanie, wasata. Cinema karë një, dhe shtitë më bële, shtitë më bële. Cinema karë një, ha? Na, tëra. A, e, bële, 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 tëra. Bële, lëkhe. E, alëm bële. E, na u bële, na u bële. Zhej, Që plime ka ka? Nabe! Nabe! Arë të bilë në kaka? Shuan atu? Nabe! Nabe! Dërën gjeshen? Nabe! Pira! Gjallë! Nabe!